Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit. Jam këtu së bashku me kolegun tim Visarin, ku do flasim sigurisht për lajme pozitive dhe gjithashtu kuriozitete nga bota. Një prej lajmeve pozitive lidhet me një djalë shumë aktiv, në fakt edhe shumë deri diku çuditshëm dhe ndryshe për njerëzve të tjerë, me emrin Matty Jordan, ky është nga Zelanda Re dhe dokumenton jetën e tij në Antarktidë. Oh. Interesante. Shumë e rrallë kjo. Minus 50 gradë është temperatura atje. Ky ka zgjedhur ta bëjë këtë lloj jete, por nuk është larguar komplet nga komunikimi me njerëzit, pasi nëpërmjet videove që hedh në rrjetet sociale, ky komunikon jo vetëm me familjen e tij, por edhe me shoqërinë virtual. Ta ja kanë zgjeruar shumë edhe rrethin e shikueshmërisë videove, tregon për një stil jetë që në fakt ne nuk e kemi ndeshur ndonjëherë, shumë pak njerëz e kanë ndeshur stil jetë dhe pa tjetër që duhet jetë shumë interesant. Ky që ja tregon që ka i guximshëm, a? Shumë i guximshëm, tregon që edhe në vende të tjera si Rush Island ka shumë pak ditë me diell. Thot një prej videove që kam 170 ditë pa parë diellin hiç. Wow. Mm. Edhe kjo ndikon shumë edhe në formën se si ky jeton, pavarësisht origjinës së tij është ndryshe. Rreth 300 njerëz shkojnë në verë dhe 17 shkojnë në dimër në këto zona. Janë shumë interesante për të parë edhe për pjesën e qiellit që është ekstremisht i pasur dhe sidomos për pjesën e aurorave, të cilat janë shumë të dukshme atje. Edhe këto gjëra kanë shumë mrekullueshme, kanë bërë këtë djalin që të vazhdojmë me këtë stil jetë që ne vazhdojmë ta duket i çuditshëm, për shumë njerëz është edhe i pamundur për t'u realizuar sepse varet edhe temperaturë, për shembull, ne jemi njerëz Ballkanës dhe unë si një person që e dua shumë diellin, të drejtën nuk do rezisto kam dot. Po në base për të shkuar për bërë disa video të kishe shkuar, për 2-3 ditë, ta bëja. Po, ndoshta kjo do më kishte prishur mendjen. Edhe nuk kishe shkuar për 2-3 ditë, për bërë disa video. Po në base edhe më gjatë varet se këtë kushtet, se duket si jetë e vështirë, për kjo ja ka formuar vetës kushtet pare se shkoj atje, ose rrugës edhe sigurisht besoj nuk ka probleme shumë të forta. Një lajm tjetër lidhet me një bibël, e cila u gjen në Australi, në Victoria, ku një grua shkoj për të marrë Biblën 159 vjeçare që e kishte trashëguar nga stërgjyshi i cili kishte emrin James dhe kjo Bibël ishte mirë mbajtur dhe ishte restauruar, është një punë shumë e gjatë bile ata që e kanë bërë të mundur këtë gjë që janë Wayne edhe Sandy Morris thonë që ju deshën 4 javë për ta restauruar Biblën komplet e cila pasi u morë nga gruaja në Victoria të Australisë, ju bë dhurat Lions Club Book Club që të pasuronin edhe bibliotekën, por edhe që kjo të regon edhe diqa që lidhët me altruizmin e kësaj gruas, e cila një pasurit familje, si adha një klubi, duke bërë këshu dhe lej mediatik, por duke i të reguar njerëzve që dokumentet tila duen rruajtur, edhe ai qifti Morris i tregoj njerëzve që puna e gjatë ja vlen të bëhet sepse sidomos për libra të këtij lloji 4 javë nuk janë asgjë, mund të marrin edhe shumë më tepër kohë se 4 javë dhe efekti sigurisht është shumë pozitiv. E vërtetë në fakt ata janë njerëz ndoshta që janë shumë të kujdesshëm për këtë pjesë dhe e ruajnë atë trashëgiminë. Për të lajmeve pozitive ne kemi edhe kuriozitete. Janë kuriozitete në kohë, por nuk janë gjithmonë të vjetra, janë edhe aktuale. Për shembull, një studim i vitit 2018 ka dalë në përfundimin që vendi më i vizituar në botë, e di kush është? Nuk e di, në fakt janë disa, por që nuk po më vjen. Vendi më i vizituar në botë mund të jetë ndoshta Kina, Franca. Po. Pritet në fakt. Po, Kina ti e lidh me numrin e banorëve, po. Po. Edhe me bukuritë, edhe me stilin e jetuarit, po Franca është edhe 90 milion njerëz që vizitojnë Francën çdo vit. Në drejtën ne e vizitojnë nga Kulla Eiffel, por edhe nga vendet e bukura që ka Franca. Edhe pse unë nuk kam qenë personalisht, por thonë që Kulla Eiffel është pak zhgënjëse. Ashtu? Pse? Kështu të paktën e thonë në përdjetet sociale. Po varet edhe çfarë pritshmëri ka njerëzit. Njerëzit kanë pritshmëri shumë herë jo të lidhur me realitetin. Por unë kam përshtypjen, unë nuk kam qenë, por kam përshtypjen se Parisi duhet jetë i mrekullueshëm edhe një udhëtim që ndukje që mund të jetë pjesë e një udhëtimi tjetër,
po të shkosh atje merr vlera të tjera sepse duam ne kemi lexuar shumë për Parisin edhe Franca në fakt më thel po kryesisht ky kryeqytet Franca në fakt më thel ka një kontribut të jashtëzakonshëm në botë në aspektin artistik por sigurisht. Duhet thënë pa dashur të futemi në analiza po duhet thënë edhe në politik që prej disa shekujsh francez të janë shumë aktive dhe sidomos qytetarët i tregojnë shumë herë me veprimet që janë qytetarë dhe janë shumë aktiv, kjo është pjesa më e rëndësishme. Një kuriozitet tjetër lidhet prapë me Francën, po lidhet edhe me Amerikën. Njerëzit kanë përshtypjen që Amerika duket që një kombiri siç e njohim ne, i përbërë dhe i ribanuar nga europianët. Normalisht do t'i kishte ato vitet e revolucionit shumë të vona, po nuk ka ndodhur kështu. Revolucioni amerikan i famshëm i viteve 1700 ka filluar më herët se sa revolucioni francez. Këtë njërë që duke din, kanë përshtypjen sigur revolucionin francez dhe kanë përfunduar parë si fillojnë kuj amerikan, dhe por, ja që historia është ndryshe. Vazhdojmë të luftrat prap, në vitin 1896, regjistrohet lufta më e shkurtër në historinë e njerëzimit. Oh. Është lufta midis Anglisë dhe Zanzibarit. E di sa ka zgjatur si minutash? Nuk e di, në fakt jam kurioze ta mësoj. Thuaj një shifër. Si minutash? Si minutash? Nuk e di. 38 minuta. Nuk besoj se kjo mund të ketë një ndeshje e shkurtër dhe jo të quhet një luftë. Apo? Interesante. 38 minuta. Vazhdojmë prapë. Besoj 38 minuta thjesht kanë nxjerr armët. Ose kanë bërë muhabet. Po, kanë bërë muhabet. Po, Afrika njihet edhe për shumë gjëra të tjera, një prej cilave unë e lexova dhe më bëri shumë përshtypje. Hekurudha e Afrikës së Jugut ka marrë në punë një babun. Oh. Edhe ka mbajtur të punësuar për 8 vjet. Edhe gjatë 8 viteve që ka punuar në Hekurudh, babuni s'ka bërë asnjë gjë gabim. Wow, shumë interesante. Kjo është edhe thirrje për njerëzit që ta marrin punën më seriozisht. Po, të drejtën, sepse është vlerësuar ndopak ky babuni? Pa, ka marrë medalje. Ah, interesante. Kështu që po, nuk e di sa është i ndërgjeshëm për vlerën e medaljeve. Një lajm tjetër, që lidhet me kuriozitetet, lajm. Nuk quhet lajm, por deri diku mund të jetë edhe lajm vazhdimsi. Kjo në fakt lidhën dhe vendin tonë, lidhën me një event që ka rëndësinë vetë, që është edhe festivali i rëtëshës, festivali vjetor i rëtëshës, poeti famshëm Lazush Poradeci, gjatë krijimtarisë i artistike, ka shkruar rreth 7 tekste, cilat janë përdorur si këngë për tekste këngësh për festivalin. Kjo disa shumë mirë, sepse Lazushi sigurisht i njifet kontributi, jo atë shumë sa supozohet, por të marrësh poezi të viteve 30 dhe ti implementosh në kohët moderne duke i futur edhe në strukturën e këngëve është diçka jo shumë e lehtë. Prandaj është gjetja edhe nga ana e tyre që kanë kërkuar për t'i marrë, po edhe nga ana e kompozitorëve të cilët i kanë arritur që t'i fusin në këngë. Ti e ke parasysh që Abraham Lincoln është një prej presidentëve më të famshëm në Amerikë. Në vërtet. Di çfarë aftësi tjera ka pasur apo jo? Nuk e di. Ka qenë bartender i licencuar. Wow. E shikon nuk thon kot që në fakt njerëzit e suksesshëm kanë bërë punë të rëndom, ta le të themi, edhe që kanë qenë të suksesshëm në fusha të ndryshme. Po, kështu që mos u dekurajoni, si të thoni, dhe vazhdoni. Do të thonë, filloni me zanatin e banakirës që do bëni presidenta shumë shpejt. Ose mund të bëni kryeministra, varet. Ky përveç se wrestler, ka qenë edhe bartender, sa po e thash, wrestler. Wow, interesant. Se ne kujtojmë se wrestling është një sport që ka filluar 40 vitet e fundit nëpërmjet faktit që është bërë i famshëm mediatikisht, po jo, ka filluar shumë kohë përpara Lincolnit, por ky si presidenti i cili e zhduku sklavërinë ka një merit jashtëzakonshme përveç tjerave, pas ka qenë edhe wrestler, edhe kjo tregon për guximin, tregon edhe për aftësitë e tij sportive, një sport që është i famshëm mediatikisht, po numri i tij shumë fizik. Shumë fizik. Pavarësisht se fiziku i njerëzve dikur ishte shumë pak i fryrë se sa i kthyrë që ne
shohim në ditët e sotme. Po interesante, kjo nuk e dija për presidentin. Po, e vërtet shumë interesante. Prandaj në fakt e kemi këtë emision me lajme pozitive, me çuditëra nga bota, me tema aktuale, kemi një lloj shmërie realisht, kështu që na ndiqni çdo ditë, siç e tham, nga hëna në të premte, nga ora 8 deri në orën 10, pastaj jemi live çdo ditë. Kjo nuk është rubrika e sportit, por duhet të thënë si kuriozitet që nga viti 1912 deri në 48-ën, në lëret olimpike kishte një seksion të veçantë për fine arts. U jepeshin medalje atyre që konkurronin në arkitektur, piktur, skulptur, edhe muzik, edhe literatur. Interesante. Është shumë interesante. Gjyna në fakt që nuk është pjesë e lëreve olimpike në ditë e sotme, po pavarësisht lëret olimpike kanë shumë spektakël në lidhje me shumë sporte tjera, po... Këto në fakt janë... Ja, edhe, shumë të rëndësishme, edhe pse jo mos të jenë. Edhe duhet përmendur fakti që janë dy luftra botërore, gjatë kësaj periudhe 36 vjeçare ku gjatë lëreve olimpike janë futur edhe artet. Prandaj unë mendoj që ne po zhdukim artin. Pjesën dal, kulturore artit. Bërshme, botërisht në këshu në fakt, shumë, por s'kemi që bëjmë. Nërsa në lidhje me të dhënit e kredencialeve që i meriton, një universitet shumë i famshëm botëror britanik, si Oxfordi, ti do shtë dhe se beson, por perandëria e steke e famshme e Amerikës jugut, është formuar rreth 200 vjetë pasi është hapur Oxfordi si universitet. Wow! Oxfordi është hapur në vitin 1096. Pra ndaj edhe Oxfordi besen ban vëndin e parë si... Nërsa perandëria e steke është një 1325 e hapur, do përnë diferencë shumë e madhe, pa më varësi se njerëzit kanë kujtuar që mund t'ishte e kundër të në lidhe me vitet, jo, se diskutohet që Oxfordi është apo nuk është i vjetër. Dhe kurioziteti i fundit që kemi për sot lidhet me një periudhë shumë problematike për Amerikën, në fakt e vetmja e konsideruar e tillë nga ana e statistikave, ndoshta jo në realitet ashtu, por e vetmja në lidhe me shifrat, lidhet me periudhën depresionit madh që ishte një nga 29-ta në 33-shin. Efektet ushtrinë edhe në botë ishte paraprirëse për fatkeq e luftës së dytë botërore, por amerikanë duke qenë njerëz me shumë pozitivitet, filluan atë që quhet Dancing Marathon, edhe njerëzit organizonin konkurse kërcimi. Kërcimi, po. Kishte çmime, kishte një vazhdimsi. Do të ketë patjetër çmime që të motivohen. Po, po, kishte shumë njerëz që ishin pa bukë dhe pa shtëpi. Gjatë depresionit dhe ata duke luftuar varfërinë që ishte e tmerrshme, merrin pjesë në për eventet e kërcimit për të harruar atë situatë aq të keqe e cila në kohë rekord kam përshtypjen unë për 4 vite u zhduk edhe këto janë përpjekje titanike të një shtetit shumë të fuqishëm. Këto ishin edhe pjesa kuriozitetëve edhe lajmeve pozitive. Faleminderit Visar për gjitha këto informacione shumë interesante në fakt që ndoshta nuk e kemi ditur. Kjo ishte edhe pjesa e dytë e emisionit. Ne do kemi një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi sërish në pjesën e tretë të emisionit. Qëndroni me ne.